Mirëmbrëma të gjithëve. Ju përshëndesim nga studio programi Doktori në familje në ekranin e TV7-s. Është gjithmonë kënaqësi të jem me ju dhe të ndajmë këshilla për një jetë të shëndetshme. Sot të ftuar në studio kam doktoresh Ledia Toro, mjeke obstetre ginekologe në Spitalin Salus në departamentin Ndona Salus. Së bashku me doktoreshën do të flasim për infeksionet në shtatëzani, të cilat nuk duhen nënvlerësuar pasi ka nevojë për trajtime specifike. Doktoresh Ledia, mirë se vini në studion tonë. Mirë se u gjeta. Doktoresha, sot do të flasim për infeksionet të cilat ndodhin në shtatëzani. Cilat janë infeksionet më të shpeshta që ndodhin gjatë shtatëzanisë? Shtatëzania është një gjendje ndryshimesh fiziologjike, qofshin këto fizike, psikologjike, imunitare, të cilat predispozojnë infeksionet të caktuara. Por bëhet fjalë jo vetëm për infeksionet të cilat vetë shtatëzania i predispozon, por mënyra se si disa infeksionet të caktuara që mund të merren edhe përpara konceptimit, ose edhe në momentin e konceptimit, kanë specifikat e tyre në shtatëzani për shkak të rëndësisë që ato mbartin. Qoftë në mbarvajtje normale të një shtatëzanie, në outcome-in e saj, qoftë fetal, qoftë maternal. Sepse shpeshherë disa infeksione në shtatëzani që mund të duken shumë banale, mund të shoqërohen me pasoja serioze. Pasoja serioze, duke qenë se janë dy organizma bashkë edhe nëna dhe bebi, reflektohen si te gjendja e njërit ashtu edhe tek gjendja e tjetrit. Veçanërisht tek gjendja e një bebe e cila po rritet, po zhvillohet, që deri në 9 javët e para quhet embrion, deri në javën e 10 përfundon procesi i formimit të organeve të bebit, është një fazë shumë e rëndësishme, gjatë të cilës nëna duhet të kujdesshme për të mos u infektuar, sepse çdo lloj infeksioni mund të transmetohet, mund të kalojë në rrugë transplantare dhe të shkojë të implantohet dhe të ndikojë në zhvillimin e bebit duke shkaktuar embriopati, të cilat më pas çojnë në aborte, në aborte të trimestrit të parë. Sikurse që ka edhe infeksione të tjera, të cilat pas kësaj jave, pas javës 12, shoqërohen me fetopati, me sindroma të cilat janë goxha problematike dhe për jetën e mëvonshme, që mund të jenë të papajtueshme me jetën ose mund të jenë problematike për fetusin dhe për fëmijën që do lindi, për jetën e tij të mëvonshme si adult në të ardhmen. Sikurse ka edhe infeksione të cilat pastaj në çdo moment të trimestrit të dytë dhe të tretë mund shoqërohen me induktimin e plasjes së parakohshme të membranave ose plasjen e ujrave përpara kohe, në lindje përpara kohe, sikurse edhe në lindje pastaj të vështira të shoqëruara me komplikacione intraamniotike, të cilat shoqërohen me probleme për nënën, me gjendje septike për nënën, me ethe pas lindjes për nënën, me probleme të tjera pastaj që mund të komprometojnë funksionin e saj riprodhues në të ardhmen, sikurse edhe në infeksionet të hershme të porsalindurit, të cilat mund të riskojnë edhe jetën e tij, gjendje sepsisi, meningite, encefalite e tjera, të cilat nëse se diagnostikohen ose drejtohen ashtu siç duhen, mund të parandalojnë gjitha këto pasoja. Infeksionet më të zakonshme në shtatëzani janë infeksionet që mund të shkaktohen nga viruse, nga baktere, nga protozoar, si edhe nga myke. Secila prej tyre mund të ketë rëndësinë e vet në varësi të llojit të mikroorganizmit, virulencës së tij, gjendjes imunitare të përgjithshme të gruas, se siç dihet në shtatëzani për shkak të asaj fiziologjie, kemi një imunosupresion të limfociteve të helper, pra një ulje të imunitetit, që bën që këto infeksione, të cilat mund të kalonin në gjendjen përpara shtatëzanisë edhe pa u vënë re, në shtatëzani kanë tjetër lloj problematike, kanë tjetër lloj ngarkese. Infeksionet më të zakonshme, për cilat unë do flas për ato që kanë rëndësi më të veçantë për të parandaluar këto pasoja të outcome-it fetal dhe maternal të pafavorshëm dhe që janë pjesë e diagnozës prenatale, janë torçi, që përfshin toksoplasmozën, rubeolën, citomegalovirusin, viruset herpes simplex 1-2, si dhe gjithë sëmundjet seksualisht të transmetueshme të tjera. Po lexoja çpari një informacion që kishte nxjerrë OBSH-ja kohët e fundit për një rritje të incidencës së SST-ve. Duke qenë sikur ishte problem Çfarë janë SST-t? Sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Përfshi jo vetëm HIV-in, por edhe përfshi sëmundje të tjera të cilat
cilat sot po dëmtojnë shumë, sidomos funksionin riprodhues të femrave. Nga përfshirë këtu klamidion, gonoren, sifilizin, vjetre një rritje e tendencës për SST, pavarësisht masave propagandistike, kontraceptive, edukimit që po bëhet në media dhe gjithandej, ka një lloj rritje të tyre të sidomos tek moshat e reja, tek moshat target, tek moshat të cilat do riprodhojnë, tek moshat që janë shtatzane. No? Dhe kjo është shumë problematike sepse mbart pasoja të cilat mund të jenë të pakorrigjueshme. Prandaj është shumë e rëndësishme që të mësohen, të edukohen shtatzanat për t'i parandaluar, por edhe për t'i trajtuar ato në kohë, sepse disa prej këtyre problemeve, nëse se trajtohen në mënyrën e duhur në kohë, shpëtojnë edhe jetën e gruas, edhe jetën e bebit, por edhe funksionin e saj riprodhues në të ardhmen. Si thash, është torçi që përfshin toksoplazmën. Toksoplazma është një parazit intraqelizor protozoar i detyruar që ka një cikël shumë të komplikuar dhe që gruaja shtatzane mund të infektohet, sidomos tek ato që mbajnë mace në shtëpi dhe jo vetëm, nga feçet ekskrecionet e maces, të cilët mund të kontaminojnë objekte, mund të kontaminojnë ushqime, sallatrat, frutat e palara mirë, por edhe mishi i pagatuar mirë, sepse edhe ka të tjera që mund të infektohen me vezët e këtyre parazitëve, infektohen në indet e tyre të buta dhe nëse se të nuk përpunohen mirë nga pikpamja termike, nuk zihen mirë në temperaturat të duhura, mund të infektojnë një grua shtatzane. Çfarë risku ka kjo? Nëse se infeksioni ndodh në trimestrin e parë të shtatzanisë, atëherë kur bebi është akoma se ka përfunduar procesin e organogjenezës, mundësia që ai të zhvillojë sindroma të rënda të lidhura me toksoplazmën është shumë e madhe. Dhe janë sindroma të cilat prekin kryesisht sistemin nervor qendror, syt, zhvillimin e tij neurosensorial, inteligjencën e tij, dhe janë shumë të rënda, sepse bëhet fjalë për gjendjet që përfshin kalcifikimet intracerebrale, mikrocefalit, makrocefalit, hidrocefalit, problemet të cilat prekin inteligjencën dhe jo vetëm, por edhe dëmtime të tjera nervore, të cilat shkalla e këtyre dëmtimeve pastaj nuk mund të vlerësohet gjatë kohës intrauterine, por në jetën e mëvonshme adulte, shurdime neurosensoriale, katarakte, glaukoma dhe shumë probleme të tjera, të cilat përgjithsisht rubeola i shkakton pak më shumë se sa toksoplazma, por ndonjëherë është e vështirë që të ndash këto sindroma nga njëra tjetra, për sa i përket prezantimit të tyre klinik. Toksoplazma, për thash, mund të infektohet në këto lloj rrugësh dhe gruaja mund të imunizohet gjatë shtatzanisë për herë të parë dhe në rast se antitrupat që ne i masim në diagnozën prenatale që në trimestrin e parë dhe idealisht që përpara konceptimit për të parë gjendjen e imunizimit të gruas ndaj toksoplazmës, nëse se këto antitrupa rezultojnë të larta, ato që formohen menjëherë pas kontaktit me infeksionin, që quhen IgM, janë të larta, atëherë gruas i këshillohet që të bëjë analiza të tjera ose ndjekje ekografike për të parë nëse është infektuar fetusi ose jo, ose të bëjë amniocentezën për të vlerësuar likidin amniotik nëse ka prezencë ose jo, ose nëse ka dëmtime ose jo direkte të këtij fetusi. Dhe ka raste kur diagnoza është shumë e vështirë sepse mund të ndodhë që gruaja të ketë edhe IgG dhe IgM të larta njëkohësisht dhe pastaj bëhen testet aviditetit dhe bëhen disa gjëra të tjera më specifike dhe teknike për të parë është i dëmtuar ose jo. Në rast se kemi një high suspekt që është i dëmtuar bebi, nga prezenca e këtyre simptomave, qoftë edhe ekografikisht, atëherë i këshillohet që të bëjmë ndërprerje të shtatzanisë, sepse kostoja e pasurit një fëmijë të smur, qoftë kjo sociale, qoftë kjo psikologjike, qoftë edhe individuale për vetë fëmijën është shumë e lartë. Në të njëjtën mënyrë vepron edhe rubeola, megjithëse konsiderohet një sëmundje e së shkuarës, për shkak se bëhet vaksinimi, ka vaksinë fatmirësisht për to. Vaksina e rubeolës bëhet me virus të gjallë të dobësuar dhe nuk është e indikueshme që të bëhet në shtatzani, prandaj fermat që përpara se të ngelen shtatzane duhet që ta kenë bërë shumë më përpara. Dhe nëse preken nga rubeola gjatë shtatzanisë, atëherë duhet të ndërpritet. Duhet të ndërpritet sepse do të ndërprisë shtatzanin.
atëherë mundësia që të infektohet dhe të shkaktojë dëmtime është shumë e lartë në fillim të shtatëzanisë. Por me avancimin e shtatëzanisë, me rritjen e tremestreve të shtatëzanisë dhe me afrimin e lindjeve, sa më shumë i afrohesh kohës së lindjes, aq më e lartë është mundësia e infektimit të bebit. Dhe në këto lloj raste nuk ka një lloj trajtimi specifik. Në rastin e toksoplazmës ka një mjekim specifik që bëhet me spiramicin. Në rast se mendojmë se bebi është i paprekur nga kjo sëmundje, fillohet spiramicina 1 gram 3 herë në ditë. Do t'ju pyes për trajtimin? Po, në rast se është rubeola ose ka viruse të tjera, përgjithsisht nuk ka trajtim ndaj këtyre gjërave. Sikurse edhe herpes simplex, edhe ky në të njëjtën mënyrë transmetohet, mund të infektohet gruaja gjatë shtatëzanisë dhe përgjithsisht mënyra e infektimit është infeksioni askendent. Pra, kur nga rrugat me rrugë seksuale infektohet një grua, infeksioni, sidomos kur ka rupturë të membranave ose plasje të parakoshme të ujrave, infeksioni në mënyrë askendente shkon dhe infekton njësinë amniotike, fetusin, likidin amniotik, placentën e kështu me radhë. Dhe është shfaq probleme shumë të mëdha se shkakton encefalite, gjendje septike, dëmtime okulare. Madje ky lloj infektimi mund të ndodhë edhe gjatë periudhës së lindjes së fëmijës, kur kalon nëpër kanalin e lindjes, mund të infektohen syt. Dhe këto dëmtimesh janë dëmtime që mund të jenë nga dëmtime të lehta deri në dëmtime shumë madhore, me pasoja pa korrigjueshme. Kjo përsa i përket analizës prenatale të torçit, edhe SST-t e tjera duhet të diagnostikohen, qoftë klamidia, qoftë mykoplazma, uroplazma, nëpërmjet kulturave dhe afi genital që duhet bërë që në trimestrin e parë të shtatëzanisë, bëhen her pas here, por fillimisht që përpara konceptimit dhe që në vizitën e parë prenatale. Para konceptimit. Që përpara konceptimit, në rast se gratë planifikohen për një shtatëzani, ose në vizitën e parë prenatale. Krahas gjithë protokollit të gjitha analizave që bëhen në këtë periudhë, duhet bërë edhe mykoplazma, uroplazma, pasi dhe këto, përveç rrezikshmërisht ato kanë jashtë shtatëzanisë për të komplikuar me sindrom inflamator pelvik, ato në shtatëzani kanë riskun që shkaktojnë aborte rekurente, rupturë parakoshme të membranave, lindje parakohe, për pak a shumë sillen të gjitha njësoj, kush më shumë, kush më pak, shkaktojnë sindroma të rënda fetale dhe lindje përparakohe, dhe lindja përparakohe është baras me një sëmundje, sepse një bebe që del përparakohe nga barku i nënës i pa maturuar, qoftë nga pikpamja e tij anatomike, qoftë nga ajo funksionale, është një fëmijë që ka probleme të shkallëve të ndryshme që do ta shoqërojnë gjithë jetën. Cilët janë faktorët që ndikojnë në shfaqjen e këtyre infeksioneve? Faktorët janë të shumt. Faktorët janë njësoj sikurse veprojnë të çdo grua tjetër jo shtatëzane, mos kryer raporteve seksuale me një partner, por me shumë partner, mos kryer marrëdhënieve të mbrojtura seksuale, mos depistimi i këtyre infeksioneve në kohë nëpërmjet kontrolleve ginekologjike, të cilat nëse se kapen pa shkaktuar akoma dëmtime, mund të jenë të kurueshme dhe të parandalueshme. Problemet tjera janë mos ngrënia e këtyre ushqimeve të pastra dhe të përpunuara mirë termikisht, veçanërisht në rastin e toksoplazmës. Këto janë kontrollet dhe përveç këtyre, faktor tjetër janë dhe faktor të lidhur me shtatëzaninë. Ndryshime fiziologjike që ndodhen në shtatëzani, qoftë si në rastin e infeksioneve mykotike vaginale, ulja e imunitetit të gruas, përdorimi i antibiotikëve të zgjatur, ndryshimi i florës vaginale si rezultati vetë shtatëzanisë predispozon ndryshimeve hormonale që ndodhin gjatë gjithë shtatëzanisë, bën që flora vaginale të ndryshojnë dhe myket që mund të jenë prezent si pjesë normale e florës vaginale të fillojnë dhe të aktivizohen në kurrizë të laktobacileve dhe florës tjetër saprofite. Dhe në këtë rast shkaktojnë infeksione të cilat nuk është se kanë një lloj rëndësie shumë të madhe në shtatëzani. Mykotike ju besoj shihni shumë shpesh. Ato janë pothuajse prezente në pjesën më të madhe të grave shtatëzane, por ato që janë simptomatike, që shoqërohen me prurit të fortë, me skuqe të forta, me edem të fortë lokale, janë ato që të cilat meritojnë trajtim. Nuk dihet dhe s'ka studime të mjaftueshme që të provojnë rolin e mykozës vaginale dhe rupturës parakoshme të membranave, por gjithsesi një grua që është e pamjekuar, që bën kolpite, që bën infeksione të herpashershme, mykotike, edhe kur lind
ka tendencë që të laçërohet më shumë, të dëmtohet më shumë, të rikuperoj më ngadalë, se sa një grua që është mjekuar shumë mirë gjatë shtatëzanisë. Edhe bebi mund të infektohet, infeksione të lehta, të cilat mund të prekin pjesën orofaciale, pjesën e syve, tjera që janë të kurueshme, po që kanë pasur kontakt me vagina shumë të infektuara me mykoza të shprehura. Prandaj, përveç këtyre është edhe bakteriuria asimptomatike, infeksioni urinar që veç shtatëzania e predispozon, duke që se kemi një ulje të tonusit të muskulaturës së lëmuar, qoftë traktit urinar, qoftë ati digestiv, shpeshherë koli, infeksioni fillon dhe aktivizohet, dhe gratë edhe për shkak të ndryshimeve anatomike edhe për shkak të ndryshimeve anatomike që postojnë, presioni që ushtron të rusimi vezikën urinare, staza urinare, relaksimi i muskulaturës së lëmuar, gjitha këto krijojnë kushte për zhvillimin e një infeksioni urinar. Bakteriuria asimptomatike është shumë problematike pasi është parë që ka një korelacion të fortë midis saj dhe lindjes përpara kohe. Prandaj bakteriuria asimptomatike duhet mjekuar, sigurisht në varësi të kulturës, me antibiotik të lejuar gjatë shtatëzanisë, duhet mjekuar sepse mund të avancojnë në infeksione më të rënda të urinare, qoftë të cistite, pielonefrite, e tjera, të cilat kompromentojnë një organ shumë të rëndësishëm gjatë shtatëzanisë, si që është veshka. Përveç këtyre, infeksionet të tjera që janë ose mund të acarohen gjatë shtatëzanisë janë infeksionet dentare. Nëse një grua nuk ka treguar kujdesin dental gjatë shtatëzanisë, sidomos në trimestrin e parë, ku për shkak të vjellave, ku për shkak mos larjes së rregullt të dhëmbëve, për shkak të nauzes që ajo ka gjithë kohës, përmbajtjes së kolinozës që mund të acaroj shijen e saj, në këtë periudhë për shkak të vjellave të shtuara dhe përmbajtjes së tyre acide që mund të shkatërrojë zmaltin e dhëmbëve, janë më shumë të predispozuar dhe për shkak të tendencës së lënies vetë të pakuruar të dhëmbëve, me idenë që manipulimet dentare bëjnë keq në shtatëzanisë, ekziston edhe ky lloj opinioni, i lën pasdore, i traskurojnë dhe odontitet, periodontitet, gjitha infeksionet dentare në përgjithësi provokojnë edhe këto lindje para kohe, janë provuar që janë shkaktari fort i tyre. Pra, këto pak a shumë infeksionet më të zakonshme, më të shpeshta, që pothuajse në çdo gra shtatëzane, gjatë gjithë trimestreve të shtatëzanisë do ta përjetoj një episod infeksionit të tillë. Ndërsa ato madhore që diskutuan pak më sipër, qoftë torçit, qoftë SST-ve të tjera, të cilat janë goxha të rëndësishme, duhen depistuar në diagnozë prenatale, në vizitën e parë antenatale dhe në vazhdim për të parë gjendjen e imunizimit të këtyre grave. Shkëputemi për pak çaste publicitet dhe kthehemi sërish. Qëndroni me ne. Jemi kthyer sërish në studio, në pjesën e dytë të programit Doktori në familje në ekranin e TV7-s. Me mua e ftuar në studio është doktoresh Ledia Toro, mjeke obstetre ginekologe, dhe së bashku po flasim për infeksionet në shtatëzani. Doktoresh Ledia, si i diagnostikoni ju, cilët janë ato ekzaminimi që duhet të bëj gruaja dhe si trajtoni? Janë ekzaminimet bazë, të cilat janë pjesë e diagnozës prenatale, që duhet kërkohen të çdo grua që në vizitën e parë antenatale, ku përfshihet torçi, siç e diskutuam, siç e thamë edhe më përpara, analiza për parë gjendjen imunologjike të gruas ndaj këtyre infeksioneve, duke kërkuar edhe IgG-t edhe IgM-t, që flasin dhe për një infeksion të ndodhur kohët e fundit, por edhe për një infeksion që mund të ketë ndodhur muaj më përpara ose përpara konceptimit, dhe për cilën gruaja s'ka më nevojë që të kërkojnë ekzaminime, sepse nëse IgG-t ndaj asaj patologjie pa IgM-t janë të larta, tregon që është imunizuar dhe nuk ka më nevojë që të kontrollohet statusi i saj imunologjik më vonë. Në rast se këto përgjigje na dalin të dyja prezente, edhe IgM dhe IgG të larta, kërkon teste pastaj më specifike, siç janë reaksionet e aviditetit ose amniocenteza, për të siguruar nëse bebi është i paprekur ose jo. Të tjera analiza, pra gjitha këto analiza gjaku, nuk janë analiza invazive, janë analiza të thjeshta gjaku. Mykoplazma, uroplazma, që mund të kërkojnë një afi genital, që dhe këto që në vizitën e parë genitale, klamidia, gjithashtu duhet kërkuar në
në kulturë, në tamponi vaginal që ne kërkojmë, jo në një strishë, në një tampon vaginal, sepse na kërkohet që të shikojmë edhe reagimin e tyre ndaj antibiotikëve të caktuar, për të parë edhe se si ato sillen dhe çfarë sensibiliteti kanë. Bëjmë mbjellje, ajo që quhet në gjuhën e popullit, mbjellje këtyre analizave, analiza urinës, një urinë thjeshtë dhe një urakultur, dhe këto janë shumë të rëndësishme për të përjashtuar bakteriurinë asimptomatike dhe për ta mjekuar ato, por njëkohësisht merret informacion edhe për gjendje të tjera, siç janë preeklamsia, diabeti e tjera, që mund të japin shenjat e tyre indirekte edhe në analiza urine. Respektivisht duke parë albuminourinë apo duke parë një glukozuri, si në rastin e diabetit. Këto përsa i përket këtyre analizave që janë analizat të thjeshta, gjak urin, ku kërkohen secili prej këtyre. Pastaj, në varësi të simptomatikës që paraqet gruaja, mund kërkohen analizat e ekzaminime të tjera më specifike. Analizë tjetër shumë e rëndësishme që duhet bërë të paktën kur gruaja është në javën e 35 të shtatëzanisë, është prezenca e streptokokut beta hemolitik. Ky shumë i rëndësishëm, është pjesë përbërëse e florës vaginale, por në rast se ngarkesa e tij është e lartë, prezenca e tij është e lartë, nëse bebi kalon nëpër kanalin e lindjes dhe ky kanal lindje është infektuar me streptokok të grupit B, mundësia që bebit të bëjë komplikacione madhore të tipit pneumonira, gjendje septike, encefalite, meningite, është shumë e lartë dhe prandaj gratë që janë bartse pozitive të streptokokut grupit B duhen mjekuar. Dhe kjo është shumë i rëndësishëm që të bëhet dhe kjo përfshihet të gjitha ekzaminimet rutinë që duhet bërë çdo grua gjatë vizitave të saj prenatale. Pastaj ka teste të tjera që janë më specifike, nëse se testet standarde kanë dalë me dyshim të lartë diagnostik ose kanë konfirmuar prezencën e një infeksioni, për të parë prekjen ose jo të bebit, bëhen teste të tjera, të cilat janë teste serologjike që mund bëhen në likidin amniotik pasi është bërë amniocenteza, ose ndjekjet ekografike, rezonanca magnetike që mund bëhet tek bebi për të parë prezencën ose jo të këtyre sindromave fetopative që mund të shkaktojnë sidomos këto protozoarët dhe viruset e përfshirë në grupin e torçit. Këto janë ekzaminimet të trajtohen. Disa prej tyre janë të trajtueshme. Kush janë të trajtueshme? Për shembull, nëse se depistohet për hepatitin B, një grua, atëherë patjetër bebi deri në 12 orë pas lindjes mund të marrë hepatekun, imunoglobulinën dhe të bëjë edhe vaksinimin dhe në këtë lloj mënyre ai mbrohet. Në rast se është infektuar me hepatitin C nuk ka mbrojtje, megjithatë trajtohet shumë mirë me antiretroviral, me interferon e tjera, sot kanë avancuar metodat e diagnozës dhe trajtimit të hepatitit C. Në rast se është infektuar me toksoplazmën, ka edhe këtu mjekim me spiramicin, nëse se bebi rezulton i paprekur gjatë ndjekjes ekografike apo pas analizave invazive që janë bërë në amniocentezë, PCR-s e tjera. Rase rezulton i prekur, atëherë patjetër që duhet bërë ndërprerja e shtatëzanisë. Pavarësisht moshës së shtatëzanisë, këto janë sindroma shumë serioze. Tani nëse gruaja pranon që të lindë një fëmijë me tilla probleme, atëherë është në dëshirën e çiftit për ta, por është e rekomandueshme që në rast se ka prezencë të këtyre sindromave të rënda dhe kjo gjë është e konfirmuar të paktën ekografikisht, të bëhet ndërprerja e shtatëzanisë. Rastet të tjera që trajtohen janë streptokoku grupit B dhe ky është plotësisht i trajtueshëm. Trajtimi mykoplazmës, uroplazmës, edhe këto janë të trajtueshme. Trajtimi i mykozave vaginale me mjekime lokale dhe këto mjekohen shumë mirë. Është kufizuar shtatëzania si gjithë periudhë saj, është kufizuar për sa i përket llojit të terapive që mund të aplikohen, sepse jo të gjitha prej tyre janë sepse jo të gjitha prej tyre mund të përdoren dhe shumë prej tyre janë teratogjene, transmetohen tek bebi. Dhe pikërisht për këtë arsye, mundësia e zgjedhjes është shumë e kufizuar. Por një pjesë prej tyre që janë të trajtueshme dhe janë të indikueshme në shtatëzani, duhen përdorur si gjithë arsenali mundshëm për të minimizuar. Mirë, pjesë e mjekëve dhe ju e keni parasysh kur na paraqet kjo. A mund t'i parandalojmë këto?
Kjo na intereson më shumë. Shumë e rëndësishme të themi që mund të parandalohen. Si mund të parandalohen? Pikë së pari, nëse një grua e di statusin e saj imunologjik, që ka pasur një infeksion recent ndaj këtyre faktorëve që përmendëm më parë, atëherë shtyn konceptimin e shtatëzanisë në një moment kur ajo të jetë imunizuar dhe të ketë IgG të larta. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse di që është mbartse e hepatitit B, kontrollon gjendjen e saj, nëse është në një gjendje kronike aktive, atëherë normalisht është e këshillueshme që shtatëzanin ta konceptojnë në një moment tjetër. Prandaj është shumë e rëndësishme që këto depistimet bëhen që përpara konceptimit, në mënyrë që gruaja të zgjedhë momentin kur ajo është më e shëndetshme dhe më mirë për të për të konceptuar. Si një mënyrë tjetër që është e parandalueshme është që të bëjë analizat diagnozat prenatale, të ndjeki protokollin e ekzaminimeve prenatale, që se shikon që nuk është e imunizuar ndaj toksoplazmës, ndaj rubeolës e tjera, të tregojë kujdes të veçantë gjatë shtatëzanisë që të mos bjerë në kontakt me këto viruse ose me këto parazit, të qëndrojë larg kafshëve, maceve, larg produkteve të papërpunuara, të qëndrojë larg problemeve të cilat, për shembull kopshteve të fëmijëve të tjera, të cilat mund të kenë prezencën e varicella zosterit, për shembull, që se nuk e ka kaluar më përpara gjatë shtatëzanisë. Pra, ka një lloj rritje sensibiliteti dhe edukimi ndaj këtyre faktorëve, që e bën gruan të qëndrojë larg këtyre kur e di që nuk ka qenë imunizuar më përpara, të bëj kontakte të mbrojtura gjatë shtatëzanisë, dhe ajo që është më e rëndësishme është të evitoj kontaktet me partnerë të panjohur, statusin seksual të cilëve dhe SSD-të të cilëve nuk i njeh. Tjetër, ti mjekoj këto mjekime në kohën e duhur, të bëj vizita kontrolle antenatale të rregullta. Kjo është mënyra më e mirë për t'i parandaluar, të paktën jo për të parandaluar infektimin ndaj tyre, por të paktën për të parandaluar efektet serioze që ato kanë në përfundimin e shtatëzanisë dhe në gjendjen e shëndetësore të bebit. Kjo është shumë e rëndësishme për këtë pjesë. Doktor Ledia, të falenderoj që ishit sot me ne, që informuat dhe sensibilizuat teleshikuesit tanë. Faleminderit. Kënaqësi që ishim së bashku. Të dashur miq, arritëm në fund të programit tonë për sot. Bashkë do të takohemi çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, mirupafshim. Shqetësoni. Është një lloj dhe heshtje.